200 deri në 250.000 ek në vit nga qendra për shëndet publik largohen nga Maqedonia e Veriut për në vendet e jashtme europiane. Në fillim të shekullit 20, në qendrën e shëndetit publik, numri i përgjithshëm i mjekëve ka qenë rreth 60.000, ndërsa në vitet e 90-ta, ky numër ka shkuar në 18.000, ndërsa në vitet e fundit ka rënë në 6 deri në 7.000 mjek. Këto shifra i bëri të ditur kryetari i Shoqatës së Mjekëve të Maqedonisë së Veriut, Goran Dimitrov, i cili tha se për të mbajtur mjekët në vendin ton, duhet të bëhen përmisime të kushteve mjekësore. Nëse shihet nga pika profesionale, mendoj se duhet të bëhet një regionalizim i mirë, kjo është e para, të sigurojnë kushte më të mira për specializim, për mirësim për punësim më të shpejt, të ketë subvencione për derisa studentët e mjekësisë janë në studime dhe sigurisht të respektojnë disa dëshira që kanë njerëzit e rinj për vizionin e tyre në mjekësi. Zëvendës Ministri e Shëndetësisë Maja Manoleva tha se problemi i largimit të mjekëve nuk është vetëm në vendin ton, por është në nivel global dhe se duhet punuar për ndalimin e ikjes së mjekëve, ndërsa si veprim i parë që duhet bërë sipas saj është rritja e pagave për punonjësit shëndetësor. Në periudhën e kaluar, sigurisht kemi intervenuar në atë që do të thot kusht primar, që nuk është i vetëm, për mbetjen e punëtorëve shëndetësor në vendin ton. Ajo është rritja e pagave, me çka do të vazhdojmë edhe në periudhën e ardhshme me mbarimin e zgjedhjeve. Anne Johansen, përfaqësuese e Organizatës Botërore të Shëndetësisë në Maqedoni, tha se pavarësisht përparimit të shëndetësisë, ka ende vend për përmisime në sistemin shëndetësor. Inde ka vend për përmirësim, duhet të ulen kosto që njerëzit paguajnë nga gjepi për shërbimet shëndetësore. Në veçanti, ne po punojmë për përmirësimin e kujdesit primar shëndetësor, po bashkëpunojmë edhe me vende tjera, veçanarisht me Slovenin në një projekt për forcimin e infermierisë. Në ditën botërore të shëndetësisë më 5 prill, u theksua se duhet në vazhdimësi të punohet për prioritetet në shëndetësi, investime të reja për mjetet medicionale, përmisimin e infrastrukturës dhe përforcimin e kuadrit mjekësor.